Radio Pendimi, edicioni i lajmeve. Përshëndetje të nderuar dëgjues, po takohemi në edicionin qendror të lajmeve në Radio Pendim të orës 16:00. Ndër të tjera, në këtë edicion lajmesh do të ndëgjoni: tre gecaj të arrestuar nga Euleksi dhe policia Kosovës të dyshuar për krime lufte. Yusuf Kardavi do të mbaj për herë të parë hutbe në Universitetin e Ezherit. Dhe gecaj të arrestuar për krime gjatë luftës. Forcat e mëdha të policisë Oleksit dhe policisë së Kosovës kanë kryer bastisje në disa lokacione në qytetin e Skënderaj dhe Laush dhe kanë arrestuar të paktën 3 persona. Zëdhënësi policisë rajonale të Mitrovicës Besim Hoti dhe AIPK-s Baki Kelani nuk kanë dhënë deklarata lidhe me këto bastisje e arrestime. Ndërka që nga burimet e disa medjave merët vers janë arrestuar Rostem, Hetem dhe Sabit Geci. Të njëjtë të burimet të regojnë se kjo është bërë në kuadër të hetimeve për disa vrasje gjatë luftës. Arrestimin dhe aksionin e policisë e ka konfirmuar Euleksi. Kaqe e qeku aplikuesit e parë për status të veteranit të UQK-s. Ka nisur sot aplikimi për verifikimin e veteranëve të UQK-s dhe do të vartojnë deri në gjysmën e muajt shkurt. Kryeministri Hashim Thaçi dhe kryetari i Komisionit Agent Qeku do të jenë ndër të parët që do të mbushin aplikacionet. Kryetari i Komisionit për verifikimin e veteranëve të UQK-s, Agim Qeku, u bëri thirrje veteranëve, invalidëve dhe familjarëve të dëshmorëve që t'i protestojnë aplikacionet për të marrë statusin e tyre. Ministri Qeku ka thënë se secili veteran duhet të shkojë në komunën e tij për të aplikuar. Është më së nevojshme të dinë se veteranët nuk kanë nevojë që të vrapojnë pas komandanteve të tyre për nënshkrime. Ata mjaftojnë që në formular të tregojnë se kënë kanë pasur komandant zonë operative ku kanë luftuar. Duke verifikuar të dhenat që i kanë dhenë, komandanti i ka regjistrat përkatës dhe në firmen e vetë dëshmon se ato të dhena kanë qenë të sakta dhe komisioni e një statusin, ka deklaruar ministri Qeku. Sot seanca vendimtare kuvendit për statusin e Shqipërisë. Parlamenti Shqiptar pritet të mblidhet sot në një seancë e konsideruar si vendimtare për miratimin e tre ligjeve të kërkuara nga Bashkimi Evropian me qëllim marrjen e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë, raportojnë mediat. Por në deklaratat e bëra një ditë më parë, krerët e dy forcave kryesore politike në vend duket se janë shumë larg konsensusit për shkak të mosarritjes së një marrëveshje për çështjen e qarkut të Fierit. Reforma parlamentare, ajo në sistemin e drejtësisë e administratën publike janë tri kushtet e kesë për zyrtarizimin e statusit të vendit kandidat Shqipërisë. Maqedoni, Kosova dhe Maqedonia thjeshtësoj kalimet kufitare, deklarimet e sigurimit të automjeteve. Një marrëveshje midis Maqedonisë dhe Kosovës e bën më të lehtë për ngasësit e makinave të udhëtojnë midis të dy vendeve dhe të thjeshtësojnë procesin e kompenzimit të siguracionit për automobilistët që kanë aksidente pas kalimit të kufirit. Agjencitë kombëtare të siguracionit të dy vendeve nënshkruan një pakt në orë që lejon ngasësit e makinave të kalojnë kufirin duke treguar pasaportën e tyre dhe dokumentet e siguracionit. Marrëveshja do të lehtësoj procedurat kur shtetasiset të dy vendeve janë të përfshirë në aksidente trafiku me njëra tjetrën. Marrëveshja do të ujapë shtetasve të dy vendeve të drejtë të barabarta për të ndjekur kompenzimin për dëmet nga aksidentet. Kardavi do të mban hutbe për herë të parë në Universitetin e Ezherit. Këtë gjuma pritet që për herë të parë të prinë namaz dhe hutbe dietari i famshëm Yusuf El Kardavi, kryetari këshillit të dietarëve të muslimanëve në botë, ku pritet edhe prezenca një numri të madh të udhëhecëve dhe zyrtarëve shtetëror, si dhe nga shoqëria civile. Hutbeja e fundit që ka mbajtur Kardavi është me 17 shkurt të vitit 2011 në Tahrir pas revolucionit që sjelli edhe rezimin e diktatorit Husni Mubarak. Vllazëria Muslimane e Egjiptit do të mbajë protestë për Palestinën. Vllazëria Muslimane bëri thirrje për një protestë të premte 16 nëntor për të denoncuar sulmet izraelite në Ripin e Gazës, thuhet në të përditshmen egjiptiane Al Ahram. Vllazëria Muslimane shpreh mbështetjen e saj për rezistencën palestineze dhe është zemëruar në lidhje me sulmet sioniste, thot deklarata e dhënë nga ata. Çfarë po ndodh në Gaza është një shkelje e ligjit ndërkombëtar dhe ekspozon gënjeshtrat e paqes pretenduese nga sionistët, shtoi deklarata. Sipas së përditshmës Al Arham, vëzëria u bëri thirrje gjithashtu udhëhecësve arab
dhe musliman për të luajtur rolin e tyre në mbështetjen e çësës palestineze dhe për të ndihmuar në ndalimin e gjakdevdjes. Vritet lideri i Hamasit në Gaza. Izraeli ka konfirmuar se shefi i krahut ushtarak të Hamasit është vrarë nga një sulm ajror në rripin e Gazës. Vetë lëvizja islamike e Hamasit ka thënë se Ahmed al-Jabari ka vdekur së bashku me një tjetër udhëtar, kur automjeti i tyre është qelluar nga një raket izraelite. Jabar është dritari më i lartë i Hamasit i vrarë që nga pushtimi Izraelit i rripit të Gazës 4 vjetë më parë. Masakra të organizuara ndaj muslimanëve në Myanmar. Dëshmitar okular dhe burime ushtarakën në Myanmar kanë deklaruar për Reuters se vrasje ndaj muslimanëve Rohingya kanë qenë të organizuara nga nacionalistet, të cilët kanë lidhje me një forcë politike të nxitur nga murgjërit budist. Burime ushtarake pranë qeverisë kanë pohuar se sulmet kanë qenë të organizuara nga parti politike dhe të motivuara nga murgjërit budist. Dëshmitar okular deklaroni se ndonjëherë sulmet motivoheshin nga vetë forcat lokale të rendit. A do të rivendoset dënimi me vdekje në Turqi? Kryeministri turk Recep Tayyip Erdogan ka nisur një debat për rivendosjen e dënimit me vdekje në vendin e tij. Ai tërhoqi vëmendjen se vende si SBA-ja, Japonia dhe Kina vazhdojnë të kenë në kodet e tyre penale mundësinë e ekzekutimit. Dënimi me vdekje nuk është gjithnjë pa vend, për shembull në rastet e terrorizmit, edhe Turqia duhet të mendojë përsëri për këtë temë, tha Erdogan. Ai përsëriti pikpamjet e tij, të cilat shkaktuan konfuzion si tek pakrasit, ashtu edhe tek kundërshtarët e tij në kryeqytetin turk. Ritëm i shpeti për hapjes së islamit në Evropë. Rreth 8% të popullsisë së Evropës do të përfaqësojë islamin gjatë 20 viteve të ardhshme. Në Washington, Pew Research Center ka përmendur se 8% e popullsisë së Evropës do të përfaqësojë islamin gjatë 20 viteve të ardhshme dhe ka shënuar në raportin e ardhmeja e popullsisë globale muslimane në botë, parashikimet për vitin 2030. Sipas raportit, pritet që numri muslimanëve në të gjithë botën do të rritet me 35% gjatë 20 viteve të ardhshme. Pritet që numri muslimanëve që të rritet për 5.8 milion në vitin 2030. Gjithashtu, në qoftë se numri muslimanëve në të gjithë botën ishte 1.6 miliard vitin e kaluar, pritet të rritet në 2.2 miliard në vitin 2030. Të nderuar dëgjues, këto ishin gjitha informacionet e përgatitura për lajmet qendrore të orës 16 dhe krejt në fund fare sjellmi parashikimin e motit. Sipas meteorologëve, koha në Prishtinë është vranësira me diell 7 gradë Celsius, Tirana vranësira me shi 13 gradë Celsius dhe Shkupi vetëm vranësira me 9 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, kjo është atëra drejt takimit tonë të radhës, mirëmbajtje me programet e radiopendimit.